Nenit 164, pika 2, të Kushtetutës, nenit 31 të ligjit nr. 154/2014 “Për organizimin dhe funksionimin e Kontrollit të Lartë të Shtetit” dhe nenit 103 të Rregullores, paraqet sot raportin vjetor kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit, zoti Arben Shehu. E ftoj zotin Shehu të futet në sallë dhe të marrë fjalën. Koha deri në 20 minuta, sipas nenit 103, pika 7, të Rregullores. Zoti Shehu, fjala për ju. I nderuar Kryetar, I nderuar Kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Mikrofonin, ju lutem! I nderuar Kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Të nderuar deputetë, Në përmbushje të misionit kushtetues, Kontrolli i Lartë i Shtetit paraqet raportin. Faleminderit! Ju lutem, mbani qetësi dhe dëgjoni fjalën! Paraqet raportin vjetor për veprimtarinë e vitit 2024, raport i cili përmbledh rezultatet e auditimeve, gjetjet kryesore, rekomandimet, si dhe masat për forcimin e transparencës dhe llogaridhënies në përdorimin e fondeve publike. Gjatë kësaj periudhe raportuese, institucioni i Kontrollit të Lartë të Shtetit ka vijuar me ushtrimin e përgjegjësive të auditimit të jashtëm publik, duke vlerësuar mënyrën e përdorimit të fondeve buxhetore, administrimin e pronës shtetërore dhe funksionimin e mekanizmave të menaxhimit financiar në të gjitha nivelet e administratës. Synimi i pandryshuar i këtij misioni mbetet garantimi i një qeverisjeje transparente, me përgjegjësi dhe në interes të publikut. Gjatë vitit 2024 Kontrolli i Lartë i Shtetit ka realizuar 159 auditime në të gjitha nivelet e qeverisjes, duke llogaritur qeverisjen qendrore, pushtetin vendor, institucionet e pavarura dhe ndërmarrjet shtetërore, në përputhje kjo me kërkesat e standardeve ndërkombëtare të auditimit, manualeve, si dhe Rregullores së Procedurave të Auditimit, duke u bazuar në vlerat universale të institucioneve supreme të auditimit, si pavarësia, profesionalizmi, integriteti dhe transparenca. Sipas llojit të auditimeve, janë kryer 45 financiarë, 43 auditime përputhshmërie, 35 auditime të kombinuara, 15 auditime performance, 8 auditime të teknologjisë së informacionit dhe 13 mbi zbatimin e rekomandimeve. Për sa i takon fushëmbulimit në auditim, këto misione janë kryer në 205 subjekte, 97 prej të cilave njësi të qeverisjes qendrore, 75 njësi të qeverisjes vendore, 13 institucione të pavarura dhe 20 ente publikë. Kjo shtrirje territoriale dhe institucionale tregon përpjekjet e vazhdueshme të institucionit për të siguruar një mbulim të plotë dhe të balancuar të sektorit publik me auditim. Në përputhje me standardet ndërkombëtare të auditimit, çdo mision ka synuar të arrijë një përfundim gjithëpërfshirës mbi ligjshmërinë, efektivitetin dhe menaxhimin e fondeve publike, duke formuluar rekomandime konkrete për korrigjimin e mangësive dhe nxitjen e përmirësimit të vazhdueshëm. Institucioni i Kontrollit të Lartë të Shtetit ka realizuar 159 auditime në të gjitha nivelet e qeverisjes, duke dhënë 194 opinione, mesazhe dhe konkluzione auditimi, të cilat janë shoqëruar me 4 378 rekomandime, ndër të cilat 2 594 masa organizative, 28 përmirësime të kuadrit ligjor, 1 059 masa disiplinore dhe administrative, 184 masa me dëm ekonomik dhe 513 masa për adresimin e parregullsive me efekt financiar negativ. Niveli i pranueshmërisë së rekomandimeve të dhëna, të verifikuara në 97 auditime të evaduara në vitin 2023, ka arritur në masën 99%, pra niveli i pranueshmërisë së rekomandimeve, çka tregon një ndikim të shtuar të institucionit në forcimin e menaxhimit dhe monitorimit të financave publike. Rreth 70% e këtyre rekomandimeve kanë rezultuar të zbatuara plotësisht, pjesërisht ose në proces zbatimi. Gjatë auditimeve financiare janë identifikuar çështje që kanë ndikuar në saktësinë dhe cilësinë e raportimit financiar, si dhe në respektimin e parimeve dhe standardeve kontabël, duke evidentuar nevojën për përmirësimin e sistemeve të menaxhimit financiar dhe kontrolleve brenda institucioneve publike. Pasqyrat financiare të audituara kanë treguar mungesë konsolidimi midis njësive, shkelje të afateve në dorëzimin e raportimeve, mosakordime ndërvjetore dhe përjashtim të disa transaksioneve nga pasqyrimi. Janë konstatuar keqklasifikime të të ardhurave dhe shpenzimeve, mangësi në dokumentacionin mbështetës, si dhe dobësi në zbatimin e kontrolleve të brendshme për identifikimin e parregullsive. Në një pjesë të konsiderueshme të institucioneve të audituara janë evidentuar problematika në regjistrimin e plotë të pasurive, veçanërisht pasurive të paluajtshme, si dhe në përgatitjen e dokumentacionit pronësor. Procedurat e marrjes në dorëzim dhe klasifikimi i pronave publike vazhdojnë të përbëjnë rrezik për tjetërsimin e tyre. Gjithashtu, në paraqitjen e detyrimeve të papaguara dhe debitorëve janë konstatuar diferenca midis shifrave të regjistruara dhe gjendjes reale, si dhe pasaktësi në përllogaritjen e kamatëvonesave. Në auditimet e përputhshmërisë dhe ato të kombinuara janë identifikuar shkelje të kuadrit ligjor dhe rregullator në fushën e prokurimeve, raportimit fiskal dhe zbatimit të kontratave. Në të gjitha fazat e menaxhimit buxhetor, nga planifikimi deri tek ekzekutimi dhe raportimi, janë evidentuar mangësi në disiplinën financiare, dobësi në vlerësimin e projekteve, kërkesa shtesë mbi tavanet buxhetore dhe përdorim joefektiv të fondeve. Gjithashtu, auditimet kanë nxjerrë në pah mangësitë në regjistrimin e urdhrave të prokurimit, kontratave dhe likuidimin e faturave përmes sistemit informatik financiar të qeverisë, me një përhapje më të theksuar në nivel vendor, por të pranishme edhe në administratën qendrore dhe shoqëritë publike. Problematikat në prokurime kanë përfshirë planifikim jo të harmonizuar me nevojat reale dhe fondet e disponueshme, kufizim të konkurrencës, parregullsi në hartimin dhe zbatimin e kontratave, si dhe mungesë të kontrolleve të brendshme. Në disa raste, zbatimi i kontratave është kryer me vonesë, penalitetet nuk janë aplikuar sipas përcaktimeve kontraktuale, janë kryer pagesa për punime të papërfunduara ose të realizuara pjesërisht, ndërsa strukturat përgjegjëse për mbikëqyrjen teknike, nuk kanë ushtruar në mënyrë efektive funksionet e tyre. Në rastet e kontratave koncesionare janë evidentuar mangësi në monitorim, respektimin e kritereve financiare dhe vlerësimin e ndikimit afatgjatë, si dhe pagesa për shërbime të pakryera ose të realizuara pjesërisht, përfshirë dhe raste me tejkalim të buxhetit në sektorin e shëndetësisë. Auditimet në fushën e doganave dhe të administrimit të të ardhurave tatimore kanë nxjerrë në pah mangësi në klasifikimin tarifor, vlerësimin doganor dhe llogaritjen e detyrimeve tatimore, duke përfshirë trajtime të gabuara të përjashtimit nga TVSH-ja, mospërputhje me inventarin fizik dhe kontabël, si dhe penalitete të paaplikuara. Në lidhje me funksionimin e sistemeve të kontrollit të brendshëm, u konstatua se shërbimi i auditimit të brendshëm nuk ka qenë i shtrirë në të gjitha njësitë e fushës së ligjit, realizimi i planit vjetor të auditimit vijon të jetë i ulët dhe me raporte të pabazuara në analizën e riskut. Një vëmendje e veçantë u është kushtuar auditimeve të performancës, të cilat janë zhvilluar në sektorë me ndikim të drejtpërdrejtë te qytetarët, siç janë shëndetësia, arsimi, mjedisi, kultura dhe barazia gjinore. Auditimet e kryera kanë treguar se institucionet publike ende nuk kanë konsoliduar një strategji të qëndrueshme drejt orientimit për rezultate dhe vlerësimit të ndikimit të programeve apo politikave si praktikë standarde menaxheriale. Mangësitë në koordinimin ndërinstitucional, planifikimin, monitorimin dhe shfrytëzimin e burimeve reflektojnë në një nivel të ulët eficience dhe efektiviteti në zbatimin e programeve, politikave dhe strategjive publike, duke ndikuar drejtpërdrejt në cilësinë e shërbimeve të ofruara dhe në perceptimin e qytetarëve për besueshmërinë e administratës. Në sektorin e shëndetësisë, auditimet evidentuan mangësi në administrimin e pajisjeve dhe personelit shëndetësor, mjekësor, duke krijuar varësi nga shërbimet e jashtme dhe rritje të kostove. Gjithashtu, shpërndarja e tyre nuk është në përputhje me nevojat reale të popullsisë, ndërsa përkujdesja ndaj pacientëve rezulton e pamjaftueshme. Kjo për shkak të mungesës së një trajtimi gjithëpërfshirës, të kapaciteteve të kufizuara menaxheriale dhe profesionale. Në fushën e mjedisit, menaxhimi i mbetjeve urbane dhe spitalore paraqet problematika të ndjeshme, ku. Mungesa e infrastrukturës së duhur dhe praktikave të sigurta rrezikon shëndetin publik dhe ndikon negativisht në mjedis. Ndryshimet klimatike mbeten një sfidë e madhe, ku përpjekjet institucionale janë të kufizuara për shkak të mungesës së fondeve, planeve konkrete dhe kapaciteteve për zbatim. Në sektorin e arsimit dhe të kulturës, menaxhimi i Fondit të Ekselencës ka treguar mbivendosje kompetencash nëpërmjet institucioneve përgjegjëse, duke sjellë mungesë koordinimi dhe transparence në administrimin e tij. Orientimi i të rinjve në karrierë brenda sistemit arsimor parauniversitar nuk është i qëndrueshëm dhe i strukturuar, duke reduktuar efektivitetin e këtij procesi. Në fushën e kulturës, pasuritë e trashëgimisë kulturore të listuara në UNESCO në qytete si Berati dhe Gjirokastra vuajnë nga mungesa e planeve menaxhuese dhe fondeve, duke rrezikuar gjendjen e tyre fizike dhe statusin ndërkombëtar. Menaxhimi i hapësirave publike, gjithashtu, ka mangësi. Plazhet publike nuk përmbushin standardet e sigurisë dhe të aksesit. Për më tepër, zgjerimi i sipërfaqeve të kontraktuara nuk është shoqëruar me rritje të të ardhurave ose me investime të qëndrueshme, duke kufizuar përfitimet e qytetarëve. Auditimet e teknologjisë së informacionit evidentuan mungesa të dukshme në politika, procedura dhe kontrolle në menaxhimin e sistemeve publike, duke përfshirë adresimin e aksesit, dokumentacionin për privilegjet dhe rolet kritike, si dhe kapacitete të pamjaftueshme njerëzore. Në vitin 2024, përgjatë këtij viti pra, institucioni ka depozituar 13 kallëzime penale, të cilat përfshijnë rastet kur auditimi ka konstatuar veprime apo mosveprime me shkelje të ligjit penal. Në kuadër të detyrimit ligjor dhe institucional dhe të marrëveshjeve të bashkëpunimit me institucionet e drejtësisë, Kontrolli i Lartë i Shtetit ka vënë në dispozicion 35 materiale, në dispozicion të prokurorisë 35 materiale për hetime të mëtejshme. KLSH-ja u ka kushtuar prioritet ankesave dhe denoncimeve të qytetarëve, mediave dhe organizatave të shoqërisë civile, duke i trajtuar ato si një vlerë e shtuar që ndikon në planifikimin dhe drejtimin e auditimeve drejt çështjeve me interes publik më të lartë. Sa i përket organizimit, KLSH-ja ka konsoliduar kapacitetet institucionale dhe ka ruajtur një strukturë të brendshme të përshtatur me misionin. Në zbatim të Strategjisë së Zhvillimit Institucional për periudhën 2023-2027, institucioni ka vijuar procesin e modernizimit përmes digjitalizimit të procedurave dhe përmirësimit të metodologjisë së analizës së riskut. Është forcuar bashkëpunimi në nivel ndërkombëtar, në kuadër të organizatave INTOSAI dhe EUROSAI, me institucionet supreme të auditimit partnere të Norvegjisë, Mbretërisë së Bashkuar, Turqisë, Emirateve të Bashkuara, Italisë, Polonisë, pa harruar dhe marrëdhëniet, të themi, tepër të ngushta me Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut. Po ashtu, marrëdhëniet me Kuvendin e Shqipërisë janë zhvilluar në mënyrë të vazhdueshme përmes zbatimit të rekomandimeve të rezolutës, si dhe përcjelljes periodike të raporteve përfundimtare të auditimit. Kontrolli i Lartë i Shtetit i ka dhënë një rëndësi të veçantë komunikimit me publikun dhe palët e interesit përmes publikimeve në faqen zyrtare, buletineve dhe njoftimeve për aktivitetet e ndryshme. I nderuar zoti Kryetar i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, Të nderuar deputetë, Kontrolli i Lartë i Shtetit do të vijojë të kontribuojë në përmirësimin dhe forcimin e mekanizmave të qeverisjes së mirë, duke nxitur përgjegjshmëri më të madhe institucionale për administratën publike dhe duke qëndruar më afër me qytetarin. Faleminderit! I nderuar Kryetar, nëse më lejoni, po u referohem pyetjeve. Po, ju lutem, vijoni me pyetjet! Vetëm pak, sa për t'i komunikuar. Janë 11 pyetje, 4 deputetë. Zonja Jorida Tabaku 3 pyetje; zoti Besart Xhaferi 4 pyetje; zonja Klodiana Çapja 1 pyetje dhe zonja Ledina Alolli 3 pyetje. Ju lutem, lexoni pyetjen, emrin e deputetit dhe më pas vijoni menjëherë me përgjigjen. Faleminderit! Atëherë, po filloj nga pyetjet e zonjës deputete Ledina Alolli.